O bajam, e ku të shtirë. Në sofrë është një traditë. Në sofrë shqiptare. Të jemi disa nga Amerika që jemi orë. Bashëna fundit me Drilonin, Drilon Gashi. Në të kërë me thati fjatë dhe rani. Jemi orë nga Amerika lërë me mësimin e familjes Fatmir Hasnishi. Këta kanë me shpirë. Shumë se nja 13 vitë në metrë. 13 vitë në metrë kemi vanë me ardhë me dofësime me dy. Eksona dhe Noli u të shqipushë. Agneta, më falë. Agneta, jo për falë. Ja harë kështë të, se të kemi harë rusë. Ajde për Drilonin, zuar. Nga Amerika, e kam një përësi. Diaspora në Amerikë është shtrohoj më i fort i lirisë Kosovës. Bravo! Bravo! Në lobin shqiptar me Drilonin, unë jam në lobin shqiptar të Diovanio. E kemi vendosë të letrën e të vëri. Do me të rëgur i sekret. I qaj me shohë. Një sekret do me të rëgur sonë të gëzimit edhe ndërimin që kam për mikon e ndërru asiptarin më të mirë në shkollën fillore në Gjikën në Prishtinë. Bravo, Patrije! Sa herë ka marrë djetarin me shku më shlasë, Fatmir Hasnishi mu më ka kujtu një thëndje, mu ka kujtu një figurë, mu ka kujtu shkollën e Malë Elbasanit, mu ka kujtu Lush Grabushi edhe Mnes Valishi. Këj ka qua manetin e ty në vendë. Fatmir, falideshu. Shmerës me aspekte shkencore të fushës tuj, shkencore që e bërë në universitetit në Shërhotin, ne kemi arë nga diaspora e kam edhe këtë përësi. E keni një kratë fort, edhe përësia me malë është që keni datë saktume, Amerika ka një përësi për shqiptarë, që kemi mishë një për më të fort në godë. Shpeti Tiranë dhe Prishtinë në shtë zgabërë, se tham i sekret se janë tori ljubit, Shqipëria të Kosovë dhe të vanë bashkë. Bravo! Dhe të bëjmë në shtetë. Dhe mështë. Dhe nërë, asë Prishtina, asë Tirana, në farë shqyqtet, dhe të gjithë e pështetë bukur që ka një Prizrenë. Bravo! Dhe ishtë në edhe një putim. I lutëm krejtë këtë sofrë. Masë jo sofra, i lutëm si profesorit, e kam një obligim traditë e në rrugë traditë e shqiptarë. Në luftën e Drenicës, gratë shqiptare në Qikagë. 3.000 gratë shqiptare. Përsa u bo kurbani Kosovës atë e mjashari, shpirti driti po, dhe të gjithë të tjerëve. Edhe saj Drenicës që u ka të la, gratë erdhën i haqën të gjitha stolit e arë, vatë, unazën e martesës, si në gjithë shkejt që ka pa të mëtarit, i vendosën të orim dhe në thanë. Mërni, bëni deviza, që në djelmenis Kosovës dhe banë plumbar për lirin e Kosovës. Nërgi në të bëjnë këtë natë zimit, familjës Hasnishi, në tërpes, tonë se jam edhe tonë në tërpesës, tu pak si humor, nërë mosë ti drilë në musë prejtë. Unë jam kryetar i të gjithë danurë në tërpesës, pa mandat. Nëse bërë protest, edhe nëse protestoni i Drilonin dhe Avniu, nuk më thonë tërheqin. Kusë të më thonë tërheqin. Rrëtë familja edhe i shqiptare Krasnici, rrëtë familja Krasnici, nëllë. E kjede një obligim, për sëmës. Nuk ka punë ma shenjë se familja shqiptare. Ma ka ndonë një pyjtje, një pyjtje, marë se më shumë tri. Si shpetu në shqiptarë për 530 vjetë vetëmis shtypjes rëmbrisë të përëndrisës mërës. Ka loj teza, shkencore, antishkencore. Unë e kom qëjtë formule për atërvejë sënë të juve. Nëna shqiptare e shpetu i popi shqiptarë, atë që jemi sënë. Bravo! Urojë nëjë që të bëndin i familje e bukur modern e shqiptare
për Kosovën, për Shqiptarinë, Ballkanin. Po, që shëndet, e besot një përpore. Lëngoja, e kemi një kontë që është krenari, ta këndojmë, është një vepër artistike e të madhe shkute visa, mora fjallë, këtë kontë, i përullëm i gjithmonë, sakrificës e familjës jashori, edhe komandantit e gjendarë, me ndjenja dhe knatësi, do e këndojmë së bashku, aqë sa e di, e ndi me ndruaj, përndirë. Mora fjan, mora vargun, mora sharkun, ej thurkan.